Një sasi lëndë e plasës e është vendosur në banesën e Muhamet Dukës në zonën e freskut në afërsi të Institutit Fizikës Bërthamore. Ai është babai Elis Dukës dhe Leonard Dukës, të cilët ishin shpallur në kërkim në vitin 2019 për vrasjen e Santiago Malkos dhe njihen si kundërshtar të Ervis Martinajt. Nga shpërthimi nuk ka të dëmtuar vetëm dëme materiale. Në këtë banesë ka 4 vite që nuk banon njëri. Sasia e eksplozivit ka qenë vogël, por fakti që ka shpërthyer në ambient të mbyllur ka shkaktuar dëme tek ashensori dhe dyert e banesave përreth. Leonard Duka u arrestua në Bruksel në shkurt të këtij viti për vrasjen e Santiago Malkos, i cili ishte njeriu i besuar i Ervis Martinajt. Gjatë aksionit policia ndërhyri në lagjën ku jetonte Muhamet Duka, duke hequr më shumë se 13 kamera sigurie të vendosura në rrugë. Ervis Martinaj, i cili ishte i kërkuar nga drejtësia, vazhdon ende të jetë i zhdukur që prej gushtit të vitit 2022 dhe policia nuk ka asnjë gjurmë të tijën. Një 20 vjeçar ka humbur jetën pas mesnatës në rrugën Katër Dëshmorët në kryeqytet pranë gjimnazit Partizani. Mësohet se Steven Toshkesi është qelluar me thikë pas një sherrri dhe nuk ka mundur të mbijetojë plagëve të rënda. Gjëra ka ndodhur rreth orës 12:35. Iriu u përfshi në një konflikt për motive të dobta dhe u blagos nga dy të rinj të identifikuar si Azel Hoxhaj 18 vjeç dhe Nis Mazet 18 vjeç. Ky i fundit është kapur dhe arrestuar ndërsa shoku i tij është ende në kërkim. Iriu u dërgua në spital ku ndroroi jetë për shkak të plagëve të marra. Mësohet se Iriu që ndroroi jetë punonte montazhier së bashku me nënën e tij në një televizion në Tiranë. Grupi hetimor po punon për kapjen e autorëve dhe sqarimin e plotë të rrethanave të ngjarjes. Kreu Partisë Lirisë Ilir Meta ka reaguar lidhur me fshehjen e emrit të tij si kryesues i koalicionit me Berishën. Meta u shpreh se nuk ka rëndësi se çfarë vendos KQZ, sepse demokratët e dinë mirë se kë duhet të votojnë më 14 maj. Kush ishte ai palaço që nuk e regjistroi Partinë Demokratike në KQZ për dekretin që firmosi Ilir Meta për shtyrjen e zgjedhjeve vendore në 3 tetor? E din shumë mirë ata. E din shumë mirë, sepse nuk e lindi Edi Rama. Dhe janë pikërisht këta të cilët vazhdojnë të shërbejnë Edi Ramës. I pyetur se me çfarë parash u bë organizimi në Jerllbenjë të shtunën ku u ha fushat e koalicionit Bashkëfitoj, Meta tha: ka shumë të drejtë edhe Rama dhe të gjithë ramarucët e ti kudo ku ndodhen, që janë të tmerruar nga manifestimi në stadiumin kombëtar, si që janë të tmerruar nga manifestimet e jashtëzakonshme të qytetarëve të Durrësit në Pallatin e Sportit, të qytetarëve të Elbasanit. Kreu Partisë Lirisë përshëndeti vendimin e Parlamentit Evropian për liberalizimin e vizave për Kosovën, duke e cilësuar si një vendim i merituar. Ndaj përshëndes përzemërsisht vendimin unanim të Parlamentit Evropian për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës. Një akt shumë i vonuar në kohë, pasi shteti i Kosovës ka demonstruar prej vitesh zhvillimin e qëndrueshëm demokratik. Por si do qoftë, është një vendim jashtëzakonisht pozitiv për gjithë rajonin tonë, pasi më në fund nuk do të ketë qytetar të diskriminuar të Ballkanit Perëndimor. Në vitin 2022 investimet shqiptare jashtë vendit shënuan vlerën më të lartë që për vitin 2009. Të dhënat e bilancit të pagesave tregojnë se jo vetëm institucionet e huaja direkte në Shqipëri po shënojnë vlerë rekord, por një tendencë të dukshme në rritje shfaqen edhe investimet shqiptare jashtë vendit. Sipas të dhënave nga Banka e Shqipërisë për vitin 2022, vlerat e investimeve të kompanive shqiptare jashtë vendit arritën 166 milion euro, pothuajse 4 herë më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Në pjesën ndërmuese, investimet shqiptare janë kanalizuar në kontribute direkte në kapitalin e shoqërive të kontrolluara jashtë vendit, qoftë nëpërmjet flukseve të reja të kapitalit apo fitimeve të riinvestuara. Një pjesë e vogël e investimeve konsiston uha në të dhëna për kompanitë bija jashtë vendit. Investimet direkte dalëse si do qoftë kanë ende një peshë të ullët në raport me investimet të huaja hyrëse në Shqipëri, me rreth 12% të tyre. Bilanci neto investimeve të huaja direkte ishte negativ për një vlerë të përgjithshme për 1.2 miliard euro, në rritje me 21.8% krahasuar në vitin 2021. Informacioni statistikor për investimet e sipërmarrjes tonë jashtë vendit kufizohet vetëm në të dhënat e bilancit të pagesave, dhe nuk ekzistojnë të dhëna më të detajuar për shpërndarjen e tyre gjeografike apo sektoriale. Mund të vlerësohet se një pjesë e konsiderueshme tyre janë të lidhur me investimeve në pasuri të paluajtshme. Megjithatë, të dhënat e Bankës Qendrore të Kosovës japin një informacion për investimet shqiptare në Kosovë, që vlerësohet se është shteti me përqendrim më të madh të investimeve shqiptare. Sipas Bankës Qendrore të Kosovës, tregojnë se deri në fund të shtatorit 2022,
Stoku investimeve shqiptare në Kosovë kishte vlerën e 309 miliard euro. Parlamenti Europian miratoi të martën vendimin për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës, me çka edhe procedurat vendimarse për këtë çështje përmbyllen. Miratimi u bë pa votim pasi nuk kishte asnjë kundërshtim. Nuk ka marrë asnjë propozim për të refuzuar qëndrimin e Këshillit të Ministrave të BE-s dhe asnjë amendament. Prandaj qëndrimi i Këshillit është miratuar dhe akti i propozuar është miratuar, tha kryetaria e Parlamentit Europian, Roberta Metsola. Një ditë më vonë, më 19 prill, do të nënshkruhet akti ligjor për liberalizimin e vizave, ndërsa hapi vetëm që duhet të bëhet pas kësaj është botimi i vendimit në Gazetën Zyrtare të BE-s dhe hyrja në fuqi e tij. Këshilli i Ministrave të Bashkimit Europian e ka miratuar me shumicë të thjeshtë liberalizimin e vizave për Kosovën muajin e kaluar. Liberalizimi i vizave tashmë është realitet, tha qeveria e Kosovës në një komunikat dërguar mediave. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani e cilësoi këtë vendim si fitore, jo vetëm për Kosovën, por edhe për vetë demokracinë dhe unitetin e Europë. Ky vendim është merit e popullit Kosovës, vendosmërisë së pashembull të treguar përgjatë viteve, pavarësisht vonesave dhe padrejësive të ndryshme, shkroi ajo në Facebook. Tashmë është e qartë se zbatimi i vendimit nuk do të shtyhet më larg se 1 janari viti 2024. Kjo çështje ka qenë lidhur me sistemin ETIAS të udhëtimit në Europë përkatësisht me hyrjen e tij në fuqi. Me që afati për funksionalizimin e ETIAS i të shtyrë për në vitin 2024, e që e vizave për qytetarët e Kosovës pritet të bëhet më 1 janar të vitit ardhshëm. Në Parlamentin Europian nuk pritet të kishte ndonjë problem gjatë procedurës miratimit pasi një shumicë e madhe deputetëve mbështet liberalizimin e vizave për Kosovën. Në fakt, Parlamenti Europian ka qenë institucioni BE-s i cili më së shumti ka mbështetur lëvizjen e lirë të qytetarëve të Kosovës dhe vazhdimisht ka qortuar Këshillin e BE-s dhe Komisionin Europian për siç e shton vonesa të panevojshme në këtë proces. Akti ligjor për liberalizimin e vizave për Kosovën pritet të nënshkruhet nga presidenti i Parlamentit Evropian Roberta Metsola dhe ministra për Evropën e Suedisë Jessica Roswell, vendi së cilës kryeson aktualisht Këshillin e BE-s. Në ceremoninë e nënshkrimit janë të ftuar të marrin pjesë edhe zëvendës kryeministri i parë i Kosovës Besnik Bislimi dhe ministra e jashtme e Kosovës Donika Gërvalla. Liberalizimi i vizave do të mundësojë qytetarëve të Kosovës të udhëtojnë lirshëm në atë që njihet si zona Schengen e që përbëhet prej 27 shtetesh europiane. Ky regjim mundëson udhëtime pa viza vetëm deri në 90 ditë brenda 6 muajsh në cilin do nga shtetet anëtare të zonës Schengen. Udhëtimet pa viza duhet të shërbejnë për vizita turistike, çështje familjare ose të ngjashme dhe në asnjë rast nuk nënkuptojnë leje pune ose përfitime të tjera. Kosova aktualisht është vendi i vetëm në Ballkanin Perëndimor qytetarët e të cilit nuk mund të lëvizin lirshëm në zonën Schengen. Kjo me gjithë faktin se Komisioni Europian qysh në vitin 2018 ka konfirmuar disa herë se Kosova i ka përmbushur të gjitha kushtet për liberalizimin e vizave, por kanë qenë disa vende antare që vazhdimisht kanë shprehur rezerva.